Un jam prej shkollës e razim cok librat, komun e shtërcës. Me këtë robot, kjo robot është bërë për mi ta një kashë të la qojtë lama, në mënyrë, në atë mënyrë që kur momentin i cilja robot i fillon të ajes dhe i afrohet për ingjesës, dhe në lashtë si 30 cm, fillon të gjua me tuba. Në programin kam përdur motorët, senzor në ultrasonik dhe kam përdur një lup. Në lupin me lup në nënkuptoj përsëritje, on lupin e kam shfrytëzuar për përsëritje në blogjeve.